Përbërësit e Nikulaçi kanë ndëshkuar 6 deputet dhe një minister. Edi Paloka, Klamur Noka, Klevis Baliu, Ervin Saliani, Kejdi Mehmetaj dhe Endrit Brajmlari u dënuan nga byroja e kuvendit me 10 ditë për jashtim nga punimet e kuvendit. Të gjithë ishin të përgatitur për këtë masë ndëshkimore, prandaj e kanë gati edhe reagimin. U lajmërova para se të fillonte mbledhja, u dënuan deputet të opozitës, megjithëse ishin aty sot thjesht në një reagim, krejt normal dhe logjik, në mbrojtje të qytetarëve të Burgosur të Kuksit, si të vetë Rama i ka shpallur pa fajshëm, në momenti që shpalli që ishe aji fajtori, dhe në mbështetje kërkesës tonë logjike për përjashtimin e një kryeministri që ka fyer në mënyrën më të pa precedent, jo vetëm Shqipëri, po në gjithë botën, popullin e ti. Një kryeministër që ka quajtur popullin e ti me emrin e organit gjenital të mashkullit është vetëm Shqipëri. Të njëjtin ndëshkim mori dhe ministri për Evropën dhe punët e jashtme Ditmir Bushati. Ai vetë nuk mori pjesë, por ishte i vetëdijshëm se e meritonte. Këtë e reflektoi edhe në statusin që shpërndau më herët në rrjetet sociale. Kërkesa e kryetarit të kuvendit u votua me 6 votat pro të mazhorancës kundrejt 2 kundër të opozitës. Edi Paloka dhe Florion Mima e argumentuan si vot ironike, pasi ai që duhet të dënohet sipas tyre është kryeministri Edi Rama. Ndërsa përfaqësuesi i mazhorancës u përpoq të tregojë se pavarësisht vendimit të njëjtë, ministri Bushati ndryshon nga deputetet e opozitës. Që në rastin e zotit Klamur Noka, një rast i përsëritur, janë përdorur dhe mjetet forta nëpërmjet teknikës që mundëson seancat në kuvendin e Shqipërisë me mikrofona, është goditur në drejtim të qeverisë dhe kjo përbën në fakt element të veprës penale. Por kemi një ndryshim të madh. Ministri Bushati i provokuar disa herë, i goditur, ka hedhur ujë në drejtim të opozitës në një moment caktuar, është njerëzore dhe ai ka kërkuar ndjesë. Për te i përjashtimit nga punimet e kuvendit, opozita deklaron se protestat do të vazhdojnë. Ajo e radhës do të jetë e fermerëve këtë të premte. Nga ana tjetër, edhe nisja e bisedimeve për hapjen e negociatave do të realizohet edhe me një ministër të përjashtuar.